passava pela pagoa antes de mim detalhar a talhareza da Narcisa. Mirpo, na cata de mim detalhar a pagoa, mandou-lhe, se mandou-lhe se cargo esta da missão histórica, e a vetem professor Parzini me disse que este estipado. Vota democratia, vota civilizada. Mendoj se duhet të ndërsoj maksimalisht këtë qëmim për ljarë që përmërguan populli Kosovës dhe populli Shqiptarë. Unë jam i mendimit që Kosova e meriton, i takon dhe e meriton pavarësinë, sepse ajo ka sakrifikuar ndërshiku. Ndërshiku ka luftuar për liri dhe pavarësinë. Dhe këtë qëmim i la nga tirania më barbare dhe nga mizoritin më barbare dhe më të lahtarshme që po bëhen në Kosovë, vetë presidenti Clinton e ka quaj